Sipas studimit të Investropa që nga fillimi i vitit 2026, tregu i pasurive të paluajtshme në Shqipëri po ndikohet nga një kombinim faktorësh demografik dhe ekonomik që po ushtrojnë presion të përzier mbi çmimet. Lëvizja e popullsisë nga zonat rurale drejt atyre urbane, sidomos drejt Tiranës, si dhe hyrje ndërkombëtare po mbështesin kërkesën në kryeqytet dhe në zonat bregdetare. Në të kundërt, rënja e përgjithshme e popullsisë për shkak të emigrimit dhe nivelit të ulët të lindjeve po kufizon kërkesën në qytetet dytësore. Tirana ka kaluar në mbi 500.000 banorë, ndërsa shumë zona rurale vijojnë të shpopullohen. Përqendrimi i të rinjve dhe i forcës punëtore në kryeqytet ka rritur kërkesën për apartamente, duke mbajtur çmime në nivele të larta. Paralelisht, kthimi i shqiptarëve të diasporës, të cilët blejnë shtëpi të dyta ose prona për pension, si dhe rritja e komunitetit të huajve dhe punëtorëve në distancë që zgjedhin të jetojnë në Shqipëri, kanë shtuar presionin mbi tregun, veçanërisht në zona turistike. Përtej demografisë, një rol të rëndësishëm luan edhe turizmi. Në vitin 2025, numri i vizitorëve arriti në rreth 12 milion, duke nxitur investimet në prona për qirafat shkurtër. Platforma të tilla e kanë bërë pronësinë më fitimprurse, sidomos në qytetet bregdetare. Ndërkohë, rritja e kostove të ndërtimit ka shtuar vlerën e zvendësimit të banesave, ndërsa investimet e huaja, të nxitura edhe nga pritshmëritë për integrimin evropian, kanë forcuar më tej kërkesën. Sipas analizave të bazuar në të dhënat e Instat, parashikimet e Eurostat dhe vlerësimet e Bankës Botërore, këto presione pritet të vazhdojnë për 3 deri në 5 vite të ardhshme. Përsa kohë që turizmi ruan ritme dhe procesi i integrimit në Bashkimin Evropian mbetet në rrugën e duhur. Megjithatë, ritmi i rritjes së çmimeve mund të ngadalësohet ndërsa tregu bëhet shumë më i shtrenjtë në raport me të ardhurat vendase.